Kuint eni, babai I poezisë romake. Kuint eni, latinisht, quintus ennius, rreth 239, rreth 169 p.s., ishte një poet dhe shkrimtar me origjinë ilire, I lindur në qytetin e vogël të Rudia, të vendosur afër Lecce së sotme në Kalabria e Lashtë, Itali. Ai njihet si babai I poezisë romake dhe ka lënë një ndikim të thellë në letërsinë latine. Eni mund të fliste oskanisht, latinisht dhe greqisht dhe punoj në sfidën e përmirësimit të poezisë latine. Biografia. Mbi jetën e Kuint Enit dihet shumë pak. Bashkëkohësit e tij nuk përmenden shpesh emrin e tij dhe shumë informacione për jetën e tij janë nxjerrë nga fragmentet e veprave të tij tani të humbura. Megjithatë, disa detaje mbi jetën dhe kontributin e tij në letërsinë latine janë të njohura. Eni kishte prejardhje nga fisi I liri me sapëve dhe se kishte trashëgimi gjuhësore dhe kulturore të tre fishë, greke, oskane dhe latine. Ai u rrit në një qytet që ishte pjesërisht I helenizuar dhe kjo ndikoi në pasurimin e tij kulturor dhe gjuhësor. Karriera e tij filloi si ushtar në ushtrinë romake gjatë luftës së dytë punike. Ai u bë më vonë një mësues I gjuhës greke dhe adaptoi dramat greke për shfaqje në Rom. Përfitoi miqësinë e disa njerëzve të mëdhenj romak, përfshirë Scipio Africanus dhe Fulvius Nobilior. Pas ndikimit të tyre, ai fitoi shtetësinë romake. Kuint Eni shkroi drama në stilin grek dhe romak, vepra të ndryshme poetike dhe vepër e tij më e njohur ishte epika historike Annales. Annales është poema e parë latine që përdori metrin heksametër daktilik të përdorur në poezinë epike dhe didaktike greke. Ajo trajtoi historinë romake nga rënja e Trojës deri në kohën e Katoplakut, duke u zgjeruar në 18 vëllime. Vdekja e Kuint Enit ndodhi rreth moshës 70 vjeçare, menjëherë pasi kishte shkruar tragjedinë e tij Thyestes. Ai përshkroi fundin e jetës së tij me një komparim metaforik me një kal galant që pas disa fitoresh në lojrat olimpike, në plakjen e tij gëzoi qetësinë dhe pushimin. Ai e la një amanet që të vendosej në mbustin e tij, ku thoshte: "Askush të mos qaj për mua, ose të mos e festoj funeralin tim me zi, sepse unë ende jetoj, ndërsa kaloj dhe kaloj në përgojët e njerëzve." Letërsia. Veprat e Kuint Enit përfshin drama, poezi epike dhe veprat të tjera poetike. Disa prej veprave të ti janë: Annales, poema e tij më e njohur që trajton historinë romake dhe është një nga tekstet themelore të letërsisë latine. Ajo u përdor si tekst shkollor në shkollat romake për një kohë të gjatë. Drama. Kuint Eni shkroi drama në stilin grek dhe romak, duke përfshirë vepra të tilla si Thyestes dhe Andromache. Shfaqjet e tij ishin të njohura për përdorimin e gjuhës së pasur dhe trajtimit të temave të ndryshme dramatike. Veprat e tjera poetike. Eni shkroi poezi të ndryshme, përfshirë epicharmos, epigrammata, euemeret, hedifagetikët, praecepta protrepticus, saturae dhe sota. Ndikimi. Kuint Eni la një ndikim të madh në letërsinë latine dhe ishte një nga shkrimtarët e parë të njohur romak që shkruanin në stilin epike grek. Vepra e tij Annales u përdor si model për poetët e mëvonshëm romak, duke përfshirë edhe Vergilin, autorin e Eneidës. Poeti romak Horaci tha se Eni nuk e kishte stilin, por kishte karakterin, duke vlerësuar ndikimin e tij thelbësor në letërsinë romake. Ky artikull shqyrton jetën dhe veprën e Kuint Enit, një figurë e rëndësishme në historinë e letërsisë romake dhe një përfaqësues I shuar I fisit ilir të mesapëve në Romën e Lashtë. Referencat. Zeqo, Mojkom. Figura të kulturës me origjinë ilire, Ikibox. Smith, William, 1852. Dictionary of Greek and Roman Geography. Boston, Little, Brown and Company. Botime. Quinto ennio. Le opere minori, vol I, praecepta, protrepticus, saturae, Scipio, sota. Ed. Tur. Com. Alessandro Russo. Pisa, edizioni etes, 2007. Armington, Ehr, 1935. Ennius, Q. Ennius. Mbetjet e latinishtes së vjetër. Redaktuar nga Eric Herbert Warmington. Vol 2, Ennius dhe Taecilius. Cambridge, Universiteti Harvard Press.